Budjeti i pushtetit vendor është i varur thuaj se të rësisht nga dy taksa të vetme, ajo e ndikimit në infrastrukturë dhe taksa e pronës, e para e lidhur me lejet e ndërtimit dhe e dyta nga pagesa që bëjnë qytetarët për banesat e tyre dhe bizneset për ambjendet ku ushtrojnë aktivitetin. Ko plan dhe Ministria Financave kam publikuar raportin e Financave Vendore për vitin 2019. Të dhenat e detajuara të regojnë se 85.5% e totalit të të ardurave të bashkive vinin pikërisht nga këto dy taksa. Në total, të ardurat e pushtetit vendorë në 2019 -në shënuan një rritje vjetore prej 5.5%, por është tuaj se pa mundër që të përcaktohet nëse kjo rritje ka ardhur nga rritje taksave apo nga mirë administrimi. Ndërkaq, viti që lanë pasu karakterizua nga dy zhvillime, që kushtëzuan performancën e bashkive, zgjidhjet vendore të qershorit dhe tërmetet e shtatorit dhe 26 nëntorit. Të dhënat e financave vendore e pikal të regojnë se fatkejësit natyrore që ndikuan në nga dalësimin e ekonomisë në vend u reflektuan në më pak të ardura për bugjetin e bashkive. Raporti financave vendore evidenton gjithashtu se bashkit vazhdojnë të kenë borgje të konsiderueshme që vlerësojnë në 9.4 miljard lek me rritje 1.4 miljard lek kundrejt vitit 2018 dhe në tregojnë edhe për rritjet e nivelit të shpenzimeve nga pushteti vendor, por të detajuara, për qdo 100 lek të shpenzuar nga bashkit, 72 shkojnë për mbulimin e shpenzimeve korente dhe vetëm 29 lek përdorën për investime, një raport që flet qartë për nivelin e ullët e eficiencës në përdorimin e parave të taksa paguazve shqiptare nga pushteti vendor.